përmendët epilogën real, cili si pas që është dojë të ishte epilogu real në këtë rast? Po, epilogu real në këtë rast do të ishte aktgjykimi fajsus në këtë çështje, sepse shpresojmë që akt akuzat të kaloj, mendojmë që e njëjta është përmbajtur me mjaft prova materiale dhe personale, bëhet fjalë për ekspertizën vendore dhe ekspertizën e siguruar në Universitetin e Bernit në Zvicër, po ashtu kemi shumë ekspert dhe shumë dëshmitare, shumë mjek dhe shumë aktor të kësaj çështje që flasin për trajtimin e pandërgjeshëm mjekësor në këtë rast nga ana e të akuzuarve, të cilët duke u nisur nga akuzuara e parë, e cila ka dhënë dozat e gjakut duke mos i siguruar dhe kontrolluar mirë se bëhet fjalë për gjakun adekuat, pastaj drejtori i saj si dhe anesteziologja kanë vendosur këtë gabimisht bashkë me atë që të aftojnë neurologun në vend se të aftojnë transfuziologun, e në këtë rast është dashur të aftohet transfuziologu sepse përkeqësimi i gjendjes shëndetësore të të ndjerës ka arë si pasojë marrjes së dozës së parë të gjakut, dhe në vend se të aftohet transfuziologu për një antireaksion në gjak që do të sjellë të shpëtimin e saj, në këtë rast është ftuar neurologu dhe krejtësisht gabimisht është orientu çështja e cila pastaj ka sjellë dhe epilogun fatal vdekjen e saj. Pra, në këtë rast drejtësia do të arrijej vetëm me një aktgjykim dënues që do të shqetësonte shpirtin e saj dhe shpirtat e familjes së saj. Po, i nderuar, ju përmendët që tashmë janë bërë disa ekspertiza. Çka thon ato dhe a dallojnë ato që janë bërë në Kosovë me ato që janë bërë në Zvicër? Në mas të madhe nuk dallojnë. Kjo e Zvicrës është edhe pak më e qartë në kontekst të detajeve. Duhet pas të parasysh në këtë rast çështjet e gjakut janë zhdukur, gjë që është skandaloze. Pra, në këtë akuzë përshkruhet që ata së bashku mjekët i kanë largu çështjet e gjakut, nuk dihet se çfarë gjaku është marrë. Nga raporti i autopsisë cekët se shkëndija e vdekjes dhe arsyeja dhe shkaku pse ka ardhur aty është dhënia e gjakut, megjithatë në mungesë të atyre çështjeve që të konstatohet se çfarë gjaku është dhënë e tjera, nuk kanë mujtë me ardhur në përfundim të saktë të disa detaleve, megjithatë veprimet e të akuzuarve janë të qarta dhe për këtë jo vetëm ekspertizat, edhe kjo vendore dhe ndërkombëtare, por edhe transfuziologu, njëri nga dëshmitarët kryesor në këtë çështje, si edhe disa mjek nga qendra intensive ku është rri pastaj e ndjera, kanë cekë që veprimet kanë qenë absolutisht të gabuara, me trajtim të gabuar të pandërgjeshëm mjekësor, sepse po të shtyhet transfuziologu me kohë brenda 20 orëve, kjo çështje do të kishte epilog këtij tjetër, mirë po tek vonë është i transfuziologu, gjë që është për befasi se si duke pas parasysh një rit mjaftueshme që gjendja është përkërsu pas dënjes së gjakut dhe gjakderdhja është paraqit, ata prapë kanë orientuar çështën tek neurologu, gjë që ka sjellë epilogun fatal. I nderuar, kujtojmë që 36 vjeçaria ndjer ka qenë edukatore, por a mund ta kuptojmë nga ju si mbrojtës i familjes të rast, cilat kanë qenë ankesat e vajzës, pse shkoi ajo fillimisht? Çfarë ankesa kishte? Ajo ka punu edukatore, si shtoni ju, ajo ka pas disa ankesa në abdomen, edhe nuk është ndjen mirë, ka shku në spital, pastaj aty ata kanë marrë vendim që ta shtrinë në raportin e ginekologjisë, kanë filluar me dhënë të dozës së gjakut dhe pastaj ka rrjedh, siç e kanë shpjeguar më lart. Po, atëherë çka pritet të ndodhë, dim që ka marrë shumë kohë derisa ka nisur trajtimi i kësaj çështje në arsyetimin se lënda duhet përkthehet dhe çështje të tilla teknike, a mund të presim një rezultat sa më shpejt nga apo ndonjë epilog nga trajtimi i